Punë të mia. Edhe diçka, Buqe. Po? Sa ma pak që vet, edhe sa ma pak që din, është aq ma mirë për ty. Kush Besa? Po. Cila Besë, Buqe? Se nuk pe njoh, s'po më kujtohet Besa. Më tha që është shoqe. Shoqe e kunja. Shoqe Lirikës. Buqa je e sigurt? Qysh? Mos janë konë prej policisë. Po besohet keni në të po. Çka keni që një të më kqyrë, si më konë fantazëm. Ku je konë? Gjallë. Ka qa? Për momentin, po. Kaltrin? Po. A gjallë koke, a? Qysh pe sheh, po? Të kom lypë krejt venin, ku s'kom gjetë? Unë nuk e kam obligim, kërkuna për me dhanë llogari. E, qështu, shumë mirë, ma në fund jemi krejt bashkë. Po, ma në fund. Për mu, si jemi hala mirë. Ti kurrë s'je mirë. Se dikush këtu, po lu lojë dyfisht. Por ka në ki fjalë. Po, kush dënë, le ta merr për vete. Po, jam po një vajzë Besa. Kush është ajo? Nuk e di sakt. Nuk më pëlqen kjo përgjigje. Po më nuna me këtu. Ti nuk je aty mu munu. Ti je aty me ditë. A gjej sen, unë se kam motrën e humbër, unë nuk e kam hallin që e keni ju. Po një sen dhe di. Fol. Fëmijët nuk bën mu përzi në urrejtje. Na këtu si kena bu këtu punë, as unë, as fëmijët tjerë. Fëmijët janë e ardhma e këtij vendit. Mos fol më shumë birë, se je tu m'vra. Jo kështu. Ama sot, vazhdojna parana. Po më dukesh je tu sjellë si komandant. Ngo mirë që po të them. Nëse edhe njëherë dikush për familjes tonë, apo dikush që punon me ta e ma shkel pragun e shpisë, unë nuk e maj asnjë përgjegjësi. Largohu prej kësaj shtëpie. Çka? Ngohe mirë. Ti po më përzën, a? Po.